Mi mbrëma, kjo është edicioni i parë i lajmeve këtu në Klan Kosova për vitin 2020. Në vazhdim shohim titujt kryesor. Festa vitit të ri, disa qytete i gjeti pa energji elektrike, mungesë drita shpatën zona Gjakovës, Prizrenit, Feriza i Cuarikës e Fush Kosovës, nga ketë thonë se arsye për këtë është mbi ngarkesa rjetit elektrik. Foshnja e fundit e lindur në Kosovë në vitin 2019 është një vajzë, ajo lindi 15 minuta për ndryrimit motmoteve. E foshnja e parë në 2020 është një djalë që lindi 10 minuta pas hyrjes në vitin e ri. Pullazi i përbashkët e një stalle dhe një lokali në Vërmnisë Malisheves u bë shkrumb, ajo doq vetëm pak minuta pas ndryrimit motmoteve. Familjarët thonë se u doqën mjetet pirotehnike gjatë festës. Presidenti francez Emmanuel Macron e nderoi sot shkrimtarin shqiptar Ismail Kadere me titullin më të lartë shtetror, oficer i madh i Legionit të Nderit. Ish presidenti François Hollande e pati nderuar me ato të komandantit. Papa Francesku kërkoi sot falje për një incident që i ndodhi mbrëmë, ai u detyrua ta goditë një grua e cila e kapi për dorë dhe nuk e lëshonte, derisa po përshëndetej me besimtarët në sheshin e Shën Pjetrit. Altri vogliono solo per loro. Commodity Hybrid. Nuk dihet nëse u bë me gabim apo me qëllim, por festa me mjetet piroteknike për ardhin e vitit të ri doli goxha e dëmshme për një familje në Vërmnicë Malisheves. Nga petardet e fishek zjarët ju doq një pullazi madh. Viti i ri erdhi edhe për familjen Gashin në Vërmnicë të Malisheves. Por momentet e para të ti dolën të mos jenë të mbara. Pe i gëzimi dule dhe njim, edhe ju boj apel të gjithve, mos me qitë shumë, se për stepri për qesin. Vetëm pak minuta pas ndrimit të motmoteve, një zjarë që dyshohet se u shkaktua nga fishek zjarët festive, e bëri shkrumb këtë pullazë. Si pasoj, stala ku po qëndronin baktit dhe ky lokal, mbetën pa kulm. 12:05, na e kena festu akoll, tani në orë pëshia kështë më nani mund, për s'kanë mund të më kërë gjo. I kem tjerë policin, policia i thërën zjarë fikës, të shqëtu. Nuk të qaste banorët e kësaj zone, po përbalëshin edhe me munges rrime, gjë që e vështirsoj edhe shuarje në zjarët. As rrim s'ka pas, as uj s'ka pas, as s'ka pas shonë si që me pështu, absolut. Vesh në foka të kushis të erdhe në një mutën, sa mujten, po s'mujten pa uj, pa kur gjo pas. Vlera e dëmit, si pas pronarit, shkon deri në 3.000 euro, shumë kjo e pa përbaluashme, për ta si fermer. Por këta presi ndimën e komunës. Nese mon komuna me në një mu miro, na jem pa punë, me qëtu ljop, me qëtu sanë e mirëm na, fshatarë, si fshatarë. Drejtori rajonali policisë të Gjakovës, Lumni Graishta, tha se kanë intervenuar bashkë me zjarfeksit pasi kanë marë thirjen, pak minuta pas ndrimit të motmoteve. Edhe ky pranoj se dyshohet që zjarë të jetë shkaktuar nga fishek zjarët. Kolegët Prishtinës të këtyre zjarfiksve i vizitoj mbrëm kryeministri në detyra Mush Haradinaj në vizitën e parë për nderë të ndrimit motmoteve. A ju zotua se me ligj do të regulohet statusi këtyre punëtorve të situatave të jashtëzakonshme. Kjo, derisa, rikujtoj se ka paqartësit kompetencave ndërmjet komunave dhe nivelit nacional. Haradina i vizitoj mbrëmë dhe drejtorinë e përgjithshme të Kosovës si dhe komandën e forcës së sigurisë Kosovës. Te kjo e fundit, në mesnatë qëndroi edhe presidenti vendit Hashim Thaçi, i cili përgëzoi ushtarët për gjendje gatishmërie. E njëri nga ta, ja bëri me dije se posedon foto të vlefshme nga lufta. Ditën e nisi me fëmijët e braktisur, vazhdoj të rojet kufitare, i vizitoj edhe të sëmurët e shtrirë në QKUK e zjarfiksit. E para se t'i kthehet familjes për t'i kaluar orët e fundit të vitit, kryeministri në detyra Mush Haradinaj u ndal për urimet e ata që kujdesen për sigurinë e gjithë këtyra. Ai e përjetoi atmosferën festive të ndërrimit të motmoteve të ushtarëve këtu në kazermën Adem Jashari në kryeqytet. Nga këto, u përcolli urime edhe forcave tjera të sigurisë në vend. Ne i shprehim falënderim edhe ushtrive të NATO-s që shërbejnë në Kosovë. I dërgojmë përshëndetje më të mira edhe komandantit kufirit këtu
edhe komandantëve të brigadave, gjithve komandantit bonshtilit me kolegët e vetë që i kemë partner. E në natën e fundit të 2019-ës, mysafirët nuk ja lëshonin derën FSK-s. I radhës ishte vetë komandanti suprem i tyre. Sa po i takoj, Hashim tha që nuk i kursiu nga lëvdatat pjestarët e ushtrisë më të re në botë. Dihem shumë krenar që sante ku qytetarët e Kosovës festojnë e Kosovën në lirë të pavarë dhe sëvrone, yndin e kryet e obligimet dhe përgjësive për rruetin e përgjëtojt Kosovës. Duket se presidenti nuk donte të hynte në dekadën e re pa u gostitur. Me gjithë se ushqimet nuk i preku, i pari shtetit u shërbye me pije. Aqë sa pijen, tha që nuk përshjonte dhe urimet e një koqirit. Derisa Rahman Rama e uronte, presidenti po merrej me sistemimin e ushtarëve afër tij për një foto. Këtë foto nuk e postoi akoma, por një tjetër edhe mund ta publikoj ditëve të ardhshme. Derisa ishte për vizit në FSK, njëri nga ushtarët ja tregoi komandantit të tij një foto të 99-s ku kishin dalë së bashku, të cilin kujtim e deshi për vete edhe presidenti. Tha që pati një adresim për media edhe në fund ku përsëriti për gëzimet për ushtarët derisa uroi që këta të jenë sa më shpejt antarë të Aleancës Veri Atlantike e të shërbejnë krahas ushtrive më të fuqishme në botë. Liderët e figurat tjera politike kanë traditë që të vizitojnë foshnjën e parë që linë në vitin e ri. Por Klani u interesuat mësoj se kush është edhe foshnja e fundit e lindur në vitin 2019. Vetëm 10 minuta pas hyrjes e vitit 2020, Kosovës ju shtua edhe një banor. Foshnjën e parë djalë të vitit të ri të lindur nga nëna 26 vjeçare, Donjeta Berisha nga Podujeva, erdhi për ta parë një delegacioni deputetëve të lëvizjes vetëvendosje. Pas dhuratave për voglushin dhe nënën, vizitorët thurën edhe urime të veçanta për këtë të fundit. A është lindja e parë? Jo, lindja e katërt është. Oh, një nënë shumë e re, se në keni nënë shumë e pasur dhe shpresoj të jesh shembull për nëna tjera. Që mos me ezitu me linë fëmi që jo në ardhme a gjithë neve, po ne kemi një obligim që sigurojmë vërtet një ardhme më të mirë. Tradicionalisht, vizitat të tila në lindje në partë të vitit zhvillohen për çdo ndrim vitin nga politikanë e medje. Por pak vëmendje merë fëmiu që lindi fundit në vitin që po ikën. Klan Kosova u interesua të di se cila ishte foshnja fundit e 2019-ës. Kjo doli të jetë Amra, vajza e Donjeta Hotit, e cila lindi vetëm 1 orë e 15 minuta para ndrimit të motmoteve. Nëna që lindi për herë të parë nuk pranoi të shfaqet para kamerës, por mjekët thonë se gjendja e saj dhe e foshnjës është e rregullt. Ka lindë mbrëmë, është foshnja e fundit e 2019-s, është vajzë, ka peshën trupore 30 gram, ka lindë me një vitalitet shumë të kënaqshëm. Edhe foshnja, do me thonë me qenë se është foshnja shëndosh, kja qëndron afër nanës, vazhdimisht edhe do me thonë ushqehet afër nanës në gjitë nanës. Për dallim nga vitit 2018, kur numri foshnjeve të lindura në ginekologjinë në qendrës kryesore spitalore të vendit ishte 9958, në vitin 2019 u regjistruan 438 foshnje më pak. E kjo shifër është shqetësuese për demografin Rifat Blaku, i cili kërkoi më shumë përkushtim institucional ndaj këtij fenomeni. Duhet që këto shifra t'i analizojmë, t'i studiojmë me metodat shkencore, profesionale, të përfillshme e të qëndrueshme, nga se perspektiva është mjaft e zymt, mos më thane frikshme. Blaku theksoi se arsyet sociale dhe migracioni janë shkaktarët kryesor të rënjes së natalitetit në vend. Festën për dy foshnjet, por edhe për vitin e ri, familjet me gjasë se kanë bërë në terë, kjo për faktin se një pjesë madhe e vendit u përballë mbrëmë me mungesë të rrymës. Në Kec thonë se u shpenzuan kapacitetet nga groja me energji elektrike.
Mungesa energjisë elektrike në natën e vitit të ri i bëri detyrueshëm romantik plot qytetarë të Kosovës. Zonat të Gjakovës, Prizrenit, Ferizajt, Soharekës e Fushkosovës e pritën 2020 në terë, duke e bërë këtë ndërim motësh ndër më të ertin në vitet e fundit. Bile dikush në Bresje të Fushkosovës pretendon se kjo nuk ka ndodhur fort moti. Për 80 vjetë që kjo e nuk në ka ndodhur në që ka shumë. E dita kur vendi u përball me kësi gjendjet, po i duket absurdë një banori tjetër të Bresjes ku pati prishje trafoja. Të merë është me prit festin shekullin 21 është të merë. Nuk e di qysh që veditarët e tu në prisin festin në sante në për lokalit të Kosovës, a për shumë banorët e një qytetit shumë të madhë, këtu Kosovës, nuk kanë rrymë me festu një fest. Për këtë parregullsin në Fushkosovë, por edhe në zonat të tjera të vendit, kedës fajin po alë vetë qytetarëve që po ngrohen me anë të rrymës. Si pas dëdhënësit të korporatës Viktor Buzhala, mbrëmja 31 djetorit është përcjellur me mbingarkes të tepër të rjetit elektrik. Rjeti elektrik është për furnizim me energji elektrike, mirë po për aktivizim të pajisjeve dhe në asë një mënyrë të ngrohe, sepse shëndrimi i energjis elektrike në energji termike, nga profesioniste dhije që është proces i dhunshëm i cilë e dhunon në vazhdimësi edhe rjetin elektrik. Si pas ti, kjo situate parashikuar edhe më herët, ka qenë vështire menaxhueshme, ani pse në teren kanë qenë numër i madh i ekipeve. Në disa zona ka qenë pamundshme, do të thotë thjesht ka qenë pamundshme, vetëm ta ndërtojmë edhe një rjet të ri. Energjia elektrike në disa zona është rikthyer tek pas orës 2 të mesnatës. Pjesë e zonave që u përballën me mungesë të energjisë elektrike ishte edhe Gjakova, e kryetari i komunës, tha se korporata furnizuese me rrymë duhet të japë sqarime bindëse për këtë gjendje. Dritat nuk i fikën për të kursyer, por gjysma e gjakovarve u detyruan që të presin ndërrimin e motmotove në terë për shkak të ndërprerjes së energjisë elektrike. Katastrofa, mësë pas rrëmë vitën 2020 e Shqipërinë, është të merë. Kjo përshrije qëfar nivelli, qëfar gjendje ka shteti Kosovës. Në tërë festën e kaluan edhe mysafir që për të pritur ndërrimin e viteve, këto erdhe nga Shqipëria. Kjo Tirana era për Shqipëke Vajza, është këtë një tërë. Pa drita. Pa drita, për problemet me rrymë, kets në përmjet një njoftimi fajnë e hodhe të ngarkesa e djegja e disa kablove, por që këto nuk ju duken të arsysh me kryetarit Ardian Gjini. Nuk duhet tjetë justifikim në ngarkesa për mos pasje të rrymës. Por as vetë Gjini nuk u kuptua e as justifikua nga qytetarët, të cilet e kritikuan se nuk bëri organizime. Ne jemi të hasë të Qipërisë dhe erdhëm Gjakov për me festu, po shumë heshtja këto. Por heshtja nisi të thehet kur akrepat e orës shënuan 12. Në sheshin që mori pamje festive, nesën të vinë banorët ende të mlefosur në mungesën e rrymës. Por rrymët i shohë viteve tjera ka rrymë. Në këtë natë jo fort të zhurmshme në Gjakov, punë nuk patën zjarë fikset. Në dharë zotit që mos të kemë punë qasë shumë, por prapë si prapë paga të të marit. E nuk u dashtë as intervenimi i policisë. Deri më tani nuk e kemi asnjë rast të raportuar, asnjë lidhje me festën e fundit apo ndonjë rast tjetër. Andaj komandanti, duke pas mysafir të parë në komunës, u kujdes që t'i angazhojë policët me diçka jo fort të zakonshme për punën e tyre. Kush shumë më e shpërdit pak na. Mos e kanë gjetur. Diçka kanë kanë. Megjithatë, fishekzjarët që ndriçuan qiellin e Gjakovës nuk kaluan pa shkaktuar dëme. Kanë qenë 48 raste, prej tyre 5 kanë qenë lëndime me mjete pirotehnike. Lëndime relativisht letha. E ata që shpëtuan pa lëndime, festën e vërtet e nesën tek pas orës 1 pas mesnatë. Këtu pan të emocionuar e entuziazmuar për një ide bashkimi. Oraj që viti 2020 të jetë vit kombëtar, bëhet bashkimi kombëtar të bashkohen shqiptar të një shtetë të vetëm. Bashkimi kombëtar nuk dihet ta bëhet, por bashkimin e shumë qytetarëve në këtë vend në orët e para të vitit 2020 e bën këngët e vjetra qytetare. Por në Prishtinë nuk është se pati të lashe me rrymë, vetë se festa filloi tek në mesnatë, kur në qendër u mbajt një koncert. Janë orët e fundit të vitit 2019. E dikush do t'i mbaj mend me fotografi pranë pemës së vitit të ri.
por shumica e banorëve të kryeqendrës kanë zgjedhur që këto momente t'i kalojnë në shtëpi, andaj në përsheshet e stolisura nuk shihen shumë njerëz. Vetëse gjithçka fillon të ndryshojë në 2 orë para mesnatës. Sheshi Skënderbeu bëhet vend tubim i qytetarëve që festojnë në qiellin e hapur e me drita festive. Kjo krahas muzikës nga performues vendor e një tjetër nga Shqipëria. E kështu edhe mysafirët në festën pritën e shesh nuk janë vetëm nga Kosova. Nga Vienna du me festu vitin e ri në Prishtinë këtu se ishë ma mirë se në diasporë. Dikush erdi nga Tetova. Po gjithë shqiptarë këtu edhe pse mos me ardhë. Ndërkaq, për disa arsyeja e ardhjes në koncertin e vitit të ri ishte pjesëmarrja e këngëtarit Alban Skënderaj. Dëgjum që është Albani sonte, është këngëtari joni preferun, pra ta kemi dalë gjithë bashkë. Dhe pak pari që me familjen, ta i zullit freskomi pak, edhe dëgjum që Alban Skënderaj do të këndon. Por atmosferë pati edhe nga artistë të tjerë që kënduan para ndrimit të motmotëve. Kështu me muzikë hyri 2020 për të lënë vend për pak minuta fishek zjarëve. Kështu i vje radha këngëtarit kryesor të mbrëmjes, por para se të ngjitet në skenë, Alban Skënderaj thot edhe disa fjalë për Klan Kosovën. Gëzuar gjithë shqiptarëve ku do ku janë, jam shumë i lumtur që janë sonte në Prishtinë, qoftë ky vit i mbarë për gjithë juve. Në qendër të qytetit doli edhe i pari i Prishtinës Shpend Ahmeti, por që nuk mbajti një fjalim para masës, vetëse urimin e adresoi nëpërmjet mediave të pranishme në fest. Unë e uroj mas pari gjithë qytetarët që të kenë një vit shumë më të mirë se 2019 dhe besoj shumë mirë, shumë që 2020 do të jetë vit më i mirë për krejt. Ahmeti paralajmëroi se projekte të mëdha do e presin Prishtinën në 2020. Ndërko këti festimit në shesh ju gëzuan bizneset që operojnë në kuadër të organizimit komunal verë në Diman. Në ka motivu që më të munal. Por, derisa pati fest në shesh, shumë lokale e hotelierët e kryeqendrës vendosën të mos punojnë deri në mesnat. Bile i vogël ishte numri edhe i atyre që u hapen pas orës 12. U desh të kaloj mesnatat që atmosferat në gjallë edhe në Prizren, në qytetin e Bukur pati mysafir nga vendet ndryshme, e nata kaloj pa incidente. Prizreni hyri në vitin 2020. E tek tash në mesnat, kur ponderohen motmotet, u ngjall atmosfera në qytetin e lashtë. Dhe për të shijuar këtë moment, këtu në shesh nuk ka vetëm qytetar vendor. Dikush erdhi nga Greqia. Yes, it's actually great. It's a very... Po, është e mrekullueshme, me të vërtetë është shumë mirë. Kam vendosur të vi këtu edhe vitin e ardhshëm. E nuk mungojnë mysafir nga treva tjera shqiptare. Kemi ardhur nga Preshjeva, këtu për ta kaluar një natë në Prizren, me kështu si është atmosfera edhe këtu. Ishte mjaft bukur. Ndërkohë dikush ka ardhur nga Shqipëria në shenjë falënderimi për ndihmën që ju dha nga tërmeti. Tërmeti normalisht ishte gjë e mirë, po me vit të ri ne mund të qetësohemi, ne mund të ndihemi goxha herë më mirë. Në fakt është pikërisht solidarizimi komunës së Prizrenit me zonat e prekura nga tërmeti dhe ndarja mjeteve për ta, arsyeja pse sheshi nuk u dekoroa këtë vit. E qytetarët e mirë kuptojnë vendimin. Ma te për ka pat nevoja neseve se këtu, se viti ri prapë mod vjen, kurse ata që jënë domtua atje, jënë të domtua. E kur përfundoj festa qytetarëve me fishek zjarre, puna ju këthyje zjarë fekseve. Një shtëpi në lagjën Hoqa Mahal u ka pluan nga zjarri. Vetëm një aneks, i shtëpi se është pje pabanushme, zjarëmi është në përfundim si përthesh. Para prakesh zjarë feksit policinë e emergjensën, i vizituan drejtues të lartë të komunës e Prizrenit, por pa kryetarin me të Heras Kuka. Kryetari është në pushim, që nga sot, shë që vitin e kalumë kemi qenë me kryetarin në shërbim urgent, tash unë si drejtori i shëndetësis, i vizitova këtë njësit. Me përjashtim të lëndimeve të leta që pësuan përdoruesit e mjeteve piroteknike, në përgjësi nata festive kaloj e qetë në këtë qytet. Nga qyteti jug përëndimori i Kosovës shkojmë na juglindje, atmosfera nuk daloj shumë as në Gjilan, pa ndo një fest të madhe e pa incidente kaluan orët e fundit të 2019-ës. Orët e fundit të 2019-ës janë të qeta. E pak më të zhurmshëm, Gjilanin e gjenë minutat e partë të vitit të ri.
Në fakt, gjoja e vetme që shënon kalimin nga 2019 në 2020 në këtë qytet janë këto pak fishek zjarë që ndriçojnë qiellin. E qytetarët e pakt që dole në shesh për t'i para ato, shfaqen dëshirat të mëdha e të premtuara tash e sa vjet nga politikanët. Liberalizimin e vizave, pras. Dikush që nuk ka problem me vizat, ke qëfar dëshiron është të kthehet në vendlindje. Shalla për bojmë është pari qeverin, me i kjo dhe në 5 jetë marrëknina, me punu më mirë diska. Testës e këtyre njerëzve ju bashkua dhe i pari Gjilanit Lutfi Haziri. Për para se ta bënde këtë, a i takoj policët që këtë natë ishë në kryet të detyrës. Me të kryer vizitën tek policia, festën e vazhdoj në sheshin e qytetit. Këtu kërkesat për fotografi ishën të shumëta. Pasi mbaruan selfit, Haziri unis drejt atyre që thirën të parat në rast të zjarësh. Zjarë fikseve u tha diçka që u pëlqeu. Vitin arshëm edhe në shabjetin, eventualisht me më një zgjidhje më të mirë. Ndërko, muhabeti me styre u ndal, kur zjarë fikseve u erdhi një telefonat, pas së cilës vrapuan shpejt e dolën jashtë. Ky ishte edhe rasti i pari intervenimit të tyre gjatë kësaj nate. Një kontener me mbeturina kanë dhënë me fishek zjarre, shpresojmë që nuk të jenë kosht intervenimi i madh. Pas zjarr fiksve, radha është të vizitohen mjekët. Në dy raste, një femër e moshës mesatare, ndikon 25 vjeçare, nga një lëndim shumë serioz, një djegje shkallës 3, në thonë në regionin e qafës dhe të veshit, ku i dhe ndime e parë, tash e kemë në observim më tje, edhe disa lëndime tjera në regionin e kryesisht të durë. E në këtë dhomë, ku tash përqëndron Haziri me kabinetin e ti, pak më parë ishte i shtrirë një babadimër. Në fakt, ky person nga Vitia u aksidentua derisa po bënd të shpërndarjen e dhuratave. Me që nuk mori lëndime të rënda, ishte liruar me një herë për në shtëpi. Babadimrin nuk e takoj në vizitën e ti, por me gjithat, kreu i komunës, nga këtu bërë një urim për 2020-ën. Uroj që të ketë viti arshë ma shumë begati se këtë që pojlëm vrapë. Haziri unë djej qitë, me shnë qytetin që drejton nuk dodi as edhe një incident, për të kujdesu që gjithë shka të shkoj qitë e sigurt, në qytet u pam forësat të shtuara të policisë. Një familje nga Livoqi i Gjilanit festën e vitit të ri nuk mundi ta pres në shtëpinë e re cilën për të ndërtoi shoqata jetimët e Ballkanit, kulmi e gjithë objekti, po rrezikohen nga telat e rrymës. Shtëpinë ja ndërtoi shoqata jetimët e Ballkanit, por Sami Hajdini nga fshati Livoqi e për mi Gjilanit ka 2 muaj që nuk po mund të vendoset në të. Kjo pasi që telat e rrymës që janë lidhur në shtyllat elektrike në këtë fshat, po i prekin në kulm të shtëpisë. Shtëpia e rrymës kallët, me zënë shtëpinë e vjetrës, se vetë shkaki i rrymës. Edhe telat për shtëpinë e vetë për mi rrymë, nuk për ditë, për mi shtëpi. Hajdini thotë se disa herë u ankua, por që askusht nuk i ndihmoi. Jëm kanë në komunë, i kum lajmëru, nuk janë ardhur për kanalizime, por rrymë nuk janë ardhur. E shkaki që aty në jemet pa hinë mranda. Kjecin, a ke lajmru? Po, kjecin e këmë lajmru. Ky shpesën ti bët një zgjidhje. E shala 2020 në shpetre velihim. Për këtë lash janë të njëftuar në kec. Ata i thanë televizionit se pas festave të fund vitit do të intervenohet te kjo shtëpi. Ndërko fundi 2019 se ka gjetur Kosovën me më pak familje që ka nevoj për ndima sociale. Sa ishin në të kaluarën e sa tani, detajet i sjell kronika në vazhdim. 2019 e gjenë Kosovën me rrëth 1000 familje më pak që ka nevoj për asistencë sociale. Kështu të pak të më thonë në Ministrinë e Punës. Në muajin janar kemi fillu me 25.186 familje, me rrëth 102.000 antarë, ndërsa në mujnë 10 orë, tani në basë pagesës e fundit, kemi përmbyllin me 24.352 familje, apo 98.756 antarë. Në fakt, kësi trendi pati edhe viteve të kaluara. Për këto kohë, ka më tej për familje që largohen nga nevoja për ndim sociale, krasuar me ato që futën në listën për t'i ndihmuar. Vetëm për vitin 2019 ne kemi dikon rreth 2000 raste të cilat nga shkëmbimi i dhënave me administratën tatimore të Kosovës ka rezultuar që këto familje gjenerojnë hyra nga punësimet e ndryshme dikon rreth 2437 familje të cilat janë hyrë të reja, por kemi në këtë rast dalje prej 3271 familjeve. Kjo i bie që dikush prej anëtarëve të familjeve që u hoqën nga skema fitoi vende pune. Se në këtë drejtim ka zhvillime pozitive, pranojnë edhe në Udën Ekonomikë të Kosovës,
madje këtë thonë se do të kishte më tepër punësime, rrjedhimisht edhe largime nga skema sociale, sikur të kishte më tepër zanat linj. Ka rritje vendeve të reja të punës, po ka të njëtë në kohë dhe shumë mungesë të qisë punëtore që mund tjetë ose mund të mbush këto vende pune. Janë rreth 32 milion euro që shteti i dha gjatë 2019-s për skemat e familjeve sociale. 2019-a ishte vit zgjedhjesh për disa shtetet banuara edhe me shqiptar, që gjitha proceset janë karakterizuar nga diçka e njëjtë. Kjo këngë e bërë shumë vite më parë, e mbërriti efektin më të madhë në marsin e 2019-ës, sidomos në Tuzë të Malit të Zi. Banorë të kësaj qendre shqiptare në juglindje të Podgoricës ju përgjegjen më të madhe, ftesës për të marrë pjesë në zgjedhjet e para komunale që organizuan këto. E kur votuan me 3 mars, nën motën Malësia na bashkon, ata e bën historinë, duke sjell bashkombasin e tyre, Nik Gjeloshajn, në pozitën e kryetarit të Tuzit. Të gjithë shqiptarët i kanë synë sot nga Malësia dhe mendoj që do të marrin të gjithë lajmet e mira nga Malësia. Tuzi ishte shpallur komune pavarur nga Podgorica pa kohë më parë. E një shqiptar ishte risi edhe e zgjedhjeve shumë më të mëdha në Maqedoninë e Veriut. Profesori Blerim Reka, që jetën e tij e kaloi mes këtij shteti dhe Kosovës, garoi si i pavarur për president ka shit dy maqedonasve. Me takime direkte me qytetarë, domethënë me mija kilometra i kom kalu, jo vetëm qendrat kryesore urbane. Ai nuk mori votat e mjaftueshme, pavarësisht mbështetjes nga dy partitë opozitare, Alianca për Shqiptarët dhe Besa. Fitues doli Stevo Pendarovski, i cili u përkra edhe nga partitë opozitës, BDI e PDSH. Vit i çuditshëm zgjedhor ishte edhe në Shqipëri. Këto me 30 qershor u mbajtën votime lokale, në të cilat mori pjesë vetëm Partia Socialiste me ndonjë aleat të saj. Opozita e prirë nga PD refuzoi pjesëmarrjen. Në fakt, këto zgjedhje u organizuan me gjithë turbullirat dhe paqartësitë, nëse ato duhet të mbahen, pasi që presidenti zhdekretoi datën e parë kushtetuese, duke shtyrë për tetor. Megjithatë, më 30 qershor votoi kush deshi e nuk votoi kush nuk deshi. Dhe sigurisht që befasit munguan. PS nuk pati si të humbë, gjithandej ka hu votua. Të respektoj të drejtën e kujtdo për të votuar ose për të mos votuar. E shumë të veçanta ishin edhe zgjedhjet nacionale që mbajtën në Kosovë me 6 tetor. Ato shkuan ujë dhe ishin ndër më të rregulltat ndonjëherë në vend. Tri partit që ishin në pushtet humbën. Opozitarët e vetëvendosjes LDK dolën në pozitat 1 dhe 2, me vetëm një ulse parlamentare dallim. Kështu, Albin Kurti e fitoi të drejtën për të bërë kryeministër në rast se gjen partner. Një të tillë ai e kërkoi te LDK, edhe para votimeve, atëherë nuk e siguroi. Qysh nesër do të vendosi kontaktin me Lidhën Demokratike të Kosovës, në mënyrë që me subjektin me të cilin ishim në opozit, ta kurorzojmë ndryshimin ashtu që të bëhemi qeveri. LDK nuk afroi as pas zgjedhjeve. Të dyja këto parti janë në një ngërsh për shkak të mosmarrveshjes rrethndarjes së pozitave kryesore në tri institucionet qendrore të vendit. Në rast se bëhet kryeministër, atëherë kjo shënon herën e parë që ai dhe partia e tij vinë në pushtet dhe drejtojnë qeverinë. Vetëvendosja është pjesë e Parlamentit të Republikës së Kosovës nga viti 2010. Që e votuat vetëvendosjen? Shkrimtari shqiptar Ismail Kadare është vlerësuar nga presidenti i Francës Emmanuel Macron me titullin më të lartë shtetëror, oficer i madh i Legionit të Nderit. Këtë nder që ju bë Kadare se ka vlerësuar lart presidenti i vendit Hashim Thaçi, ndërsa presidenti shqiptar Ilir Meta tha se vlerësimi i shkrimtarit Ismail Kadare me këtë titull është një fillim i mbar për afrimin e merituar evropian të Shqipërisë. Ndryshe, Ismail Kadare ishte nderuar nga Franca dhe në majtë të 2016-ës, presidenti i tërshëm François Hollande i kishte dhënë titullin komandant i Legionit të Nderit.
Ka vdekur sot doktor Binak Kastrati, njëri nga mjekët obstetër ginekolog më të njohur në vendin tonë. Në fakt, ai kishte qenë njëri nga mjekët parë në Kosovë në këtë drejtim, duke u bërë i njohur për kontributin e tij të jashtëzakonshëm. Kastrati ka qenë i shkolluar në Universitetin e Zagrebit në vitin 1968-69, ishte deputet i Kuvendit Kosovës me qëras bashkë me disa deputet të tjerë, iniciuan hapjen e Fakultetit të Mjekësisë në Prishtinë. Gjatë periudës 1990-1999 e ka udhëhequr shoqatën e mjekëve të Kosovës. Ndërkohë në luftën qilimtare, Kastrati në veçanti ka qenë aktiv në shtytjën e mjekëve që t'i bashkohen UÇK-së. Varimi i Binak Kastratit do të bëhet në fshatin Dobërdol të Pejës më 2 janar në ora 14. Shkojmë në Vatikan, atje Papa Francisku bëri një reagim jo të zakont për natyrën e ti. A i e largoj një grua të cilën deshti të përshëndes duke i kapur dorën. I rapi shman pa kaluar shumë ko për çka edhe kërkoj falje publike. Jeshin e zbukurimeve se shioj do të nga brenda, andaj doli për t'i parë nga afër. E derisa Papa Francesco po shëtiste në sheshen e Shëmpjetrit pranë selisë të ti, u përshëndet edhe me qytetarët që ishin pranë, por buzëqeshja e ti nuk që e njëjtë për të gjithë. Kur një grua ja kapi dorën papës, ky reagoi as pak zakonshëm për natyrën e ti. E madje gojja ashpër. Por papa u pendua me njëherë për këtë veprim. I pari fesë krishterë ditën e parë të 2020-ës e nisi me kërkim falje për gruan që e largoi me ftohtësi. Dashuria na bën neve të durueshëm dhe na ndodh që në shumë raste e humbim këtë durim. Unë thjesht dua të kërkoj falje për sjelljen time të mbrëmshme dhe shembullin e keq që dhash. E derisa po ju drejtoi besimtarëve, papa shprehu mirënjohjen e tij për të gjithë ata që përpiqen të ndihmojnë vendet nën konflikte. Shpreh mirënjohjen time për të gjithë vullnetarët që në kushte as pak të sigurta kanë zgjedhur të qëndrojnë në vendet ku paqja dhe siguria janë të kërcënuara. I falenderoj këta, por edhe ushtrit që ndodhen me mision në përvendet ku ka luftë. Të mërkurën në Vatikan pati edhe një marsh me antës e cilit kërkoj paqe. E papa nuk harroi të përmend marshuesit, kur edhe vetë bëri thirrje që të punohet fort për paqe dhe mirëkuptim ndaj njëri tjetrit kudo në botë. Krejt në fundri sjellim edhe njëherë dy nga titujt kryesor. Foshnja e fundit e lindur në Kosovë në vitin 2019 është një vajzë. Ajo lindi 15 minuta para ndrimit të motmotëve. Foshnja e parë në 2020 është një djalë që lindi 10 minuta pas hyrjes së vitit të ri. Presidenti francez Emmanuel Macron e nderoi sot shkrimtarin shqiptar Ismail Kadare me titullin më të lartë shtetror oficer i madh i Legionit të Nderit. Ish presidenti François Hollande e pati nderuar me atë të komandantit. Kaq kishim përgatitur për këtë edicion të parë të lajmeve për vitin 2020. Unë ju ftoj që të vazhdoni të qëndroni edhe më tej me programin festiv të Klan Kosovës, nga se vetëm pas pak tek ju vjen Privé Reality me Libertas Fahiun. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë.